Këtu është kush është reperi më i mirë ose artisti më i mirë për ishin. Lumi B Gjiko. Gjiko. Gëtinjo Buta, Buta. Don Johnny Mozik, Mozik. Kresha Lyrical Son, Kresha. Kresha. Ledri Vula Capital T, Pff. Kapitali, masi e kam bo edhe një kongë me ta, edhe mu ka duk shumë djali mirë, edhe si artist, po edhe Ledri është, bro, fuck. Që si të më kape pak ngusht. A diçka? Jo. Për laps Ledri, jo, unë e vlerësoj Ledrin. Ledri. Vigi 2x2, 2 po 2. 2 po 2-shin e kam pangu shumë kur jam konë i vogël. Noisy Clevio, Clevio. Unika Dilgeti. Unikatili.